Punëtorët e radiotelevizionit të Kosovës vazhdojnë të punojnë në objekte të cilat nuk i plotësojnë kushtet për punë. Anëse ky problem është theksuar disa herë nga udhëhecit e këtij institucioni. Kuvendi i Kosovës ka rekomanduar që qeveria në bashkëpunim me AKP-n ta definojë pronësinë e objektit të ISRTP-s. Kryetari i bordit të RTK-s Besnik Boletini tha të kenë mirëpritur këtë rekomandim pasi zgjidhja e çështjes së pronës është e domosdoshme. Për ne është jashtëzakonisht rëndësishme që kjo çështje të shkohet tutje, të procedohet në qeveri dhe të merret vendimi për transferimin e pronës nga AKP-ja të RTK-ja. Ne jemi duke përgatitur një raport ku do të shkojmë një propozim konkret, do të drejtohemi kuvendit të institucioneve tjera se çysh na konsiderojmë se do të më zgjidhë çështja e pronës. Ndërkohë, rekomandime kuvendi ka drejtuar edhe për bordin e RTK-s. Edhe këto rekomandime të cilat janë cekur në rekomandimet e kuvendit, ta zëmë rekomandimi i parë vetëm është i plotësuar, ka qenë një prej vendimeve të para të bordit që nuk do të ketë produksione të jashtme të karakterit informativ. Gjithashtu jemi duke punuar edhe në dy rekomandimet e tjera që kanë bënë me avancimet edhe me çështjen e forcimit të zyrës ligjore dhe kontrollit financiar. Te kontrolli financiar që kemi marrë veprime konkrete, kemi zyrtarin kryesor financiar, tash e kemi udhëhecin në shërbime të përbashkëta që merr gjan këtë edhe këtë segment. Kuvendi ka shqyrtuar rekomandimet e Komisionit për mbikëqyrjen e financave publike të dalë nga shqyrtimi i raportit të auditimit për pasqyrat financiare vjetore të RTK-s për vitin 2021 dhe raportin e auditimit të performancës për vitet 2019-2021 dhe më pas kanë nxjerr rekomandimet për dy institucionet, qeverinë dhe televizionin publik.